se ka pe një lapsus të zotit Dulit, të SBA-s britanisë dhe jo vetëm tyre, the. Kush është ky? Kush janë këto të tjerë dhe jo vetëm? Po, jo vetëm këta, po s'ka lidhje. Jo, ka lidhje, ba, të jemi korrekt. Dy shtete e kanë Dëshirojnë që në listë. opozitat... Okej, okay, asë në vetëm dy shtete, shtetet e Dakor. bashkurat Amerikës Dhe dhe Britania, Britanie, okej. dëshirojnë që opozita të ketë një njeri tjetër në kryet e saj. Ka që është historia politike, se qëfar mjetë ata përdore, a i vendosin ato si kriterë e 42 delegramër, a i vendosin ato si kriterë e dreta, a i vendosin ato si momentet të tyre të perandoroke, është e paranësishme për ta. Po e rësishme se vendimi po politikor që ta, nuk dëgjerojnë, komunikojnë me lideri. Po, për ta është vendimi tyre, pa tjetër, kjo është drejta e tyre. Po për ne, tjetër që kërkoni, një sekundë, jo atyre baton, jo. Kjo është tjetër, po për ne, do tjetër që kërkoni, nga kjo histori, unë mendoj që është kërkim në zbrasti. Dhe tash, është qëndrimi Partisë Demokratike, është qëndrimi Veca Liberishës, cili der tash, dhe udhëhet si Partisë Demokratike, të vendosë për të ardhmen e tij se çfarë duhet të bëj me këto dy shtete që ka shpallur në grah. Ti ekskomunikoj dhe të vazhdoj jetën e tij politike, të bindë elektoratin dhe kryesinë dhe këshillën e përgjithshëm të saj se bota politike jona është e veçantë dhe sovrane dhe mund të vazhdojmë pa ta. Po s'ka pse bindë se ka ndodhur kjo. Do thotë që unë urdhëroj. Ky më duket si debati 9 shtatorit 2021, pra ne nuk mund ta rikthejmë nga fillimi historinë politike, se ka ndodhur këto. Gjitha këto gjë u thonë tani, ka ndodhur nga 9 shtatorit deri në 6 mars. Në 6 mars u mbyll ky debat. Pra pavarësisht se ishte qartësisht një vendimare që nuk e donin kryetari opozita, votuesi këtu, votuesi tregoi që do që kryetari opozitës dhe i Partisë Demokratike tani të jetë Sali Berisha. Ky është debati mbyllur. Pavarësisht se kanë qenë këto, se nuk është janë fakt, mos e trajtojmë si fakt të ri, këtë po them. Pra ky nuk është një fakt i ri që doli sot dhe tani Sali Berisha duhet të ripozicionoj veten edhe të ribëj llogarit. Dije kjo punë apo jo? Saljani, vetëm pa. Se unë nuk jam në garë politike dhe nuk më bë për shtypje se si, sa shumë e lavdëndi doktorin edhe sa dëshirë tje që ajtë djetë në kryje. Jo, kjo, unë kam, un kam menduar ndryshe, më, sa, ajo, po të bëjmë me garë më shumë, se sa, se sa keni, se sa keni lavdruar ju Ramo dhe sa unë doktorin, kam për shtypje që nuk do ishim dhe ishe të kualifikuar me kohë. Mos e bëjmë atë garë, pa vërshin sa unë kam interes politikë, po mos e bëjmë të diskutim. Se... O baton, ti nuk pojnë në diskutim fare, se s'pom dëgjon. Ta bëjnë një pyetje konkrete, Baton. E para. Baton, je i sartë. Nuk pojnë politike, unë bëjat logike politike. Po bra, po ka ndohë, po them. Asaj ti bëne gare në nana partis. Baton, në konstatim... Baton, a e që unë e du të të... Baton, a jemi para një fakt të krymë. Baton, ta bëjnë pyetje. Në konstatim, je korrekt. Ky është vendimi SBA-s dhe Anglisë, ne nuk kemi çfarë ndryshojmë. Pyetja ime për ju është, duke qenë se argumentet e tyre deri pas reagimit të zotit Berisha, apo pas hapës të tyre proceseve, ishin për korrupsion. Sali Berisha me këtë proces, do mos me këtë dytin, që na del fakti që nuk ta ekzistojnë ma telegramet diplomatike janë ezaruar dhe s'kemi kur gjejmë provat. Bëri mirë që e vazhdon këtë betejë? E, ky është problemi. Bëri mirë apo bëri gabim? Dhe para, e dyta, Sali Berisha, faktin që është non grata për këtyre dy shteteve nuk e fshet dot. Në momentin që nuk e fshet i ka hyrë kësaj betaje. Bën mirë që e vazhdon betejën për të treguar elektoratit të tij që vendimet janë pa prova, siç është rasti konkret, apo bëri gabim që rikthen silen. Tash, janë dy çështje, të cilat njëra është politike, tjetra është moral. Po. Dhe kam thonë në fillim kur u shpall non grata, po e përsëris se tash. Cila është çështja politike? Po se ti a mund ta bëj politikën dhe moralin është vërtet. Partia Demokratike. Se ti baton politikën dhe moralin i shikon të ndarë. Mirë. Unë nuk i shikoj të ndarë, por ajo që ka është veprim politik gati në gjitha shtetet e Ballkanit, besa në gjitha shtetet e Evropës, këto gjëra tashmë janë ndarë. Po unë i konsideroj moralisht politike dhe moralin gati mranda një kornize të logikës politike. Po, por, tash të thëmë,
Partia Demokratike duhet të vendosë, a duhet të bëj betejën politike kundër këtyre dy shtetën që kanë shpallur liderin e tyre në mëratë, dhe fitoj viktimizuar që nga një padresi që i është shkaktuar. Këtu kam dilemën që dilema ime është se kjo betej politike a mund fitohet gjatë zgjedhjeve. Pra syse, nëse narracioni politik kemi vazhdojmë të jetë non grata dhe nuk komunikojmë, ne vazhdojmë ta kemi qëndrimin e njëjtë pa marrë parasysh që Partia Demokratike e ka zgjedhur liderin dhe ka fituar me gjykatë, dhe unë nuk e di si reflektohet kjo te njerëzit shqiptarë. A do të jenë të gatshëm që atë 500 mijëshin ta zvoglojnë apo ta rrinsin, të viktimizohen duke e trajtuar me krenari Berishën, apo ta shkatrojnë Partinë Demokratike duke u friguar nga Britania Madhe dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kjo është masa politike, senzori politik që duhet ta ketë dikush. Ta bëj një pyetje, Baton, ta bëj një pyetje. Kam frikë që ky presion i Britanisë Madhe dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk është akt individual kundër Berishës. Është një nisje për atë që quhet ndrim i elitës. Dikush nuk e pranon, por efektivisht nuk ka asgjë tjetër përveç ndrimit të elitës, edhe si duket, viktima e parë e ndrimit të kësaj elite është Sali Berisha. Ashtu, siç po dojnë që përmes spakut të tjerëva, ta krijojnë një për të ndihmuar për krijimin e një elite, duke krijuar një presion publik për korrupsionin, për bandat, për politika korruptive, për individet korruptuar në antë qeverisë. Dhe mos i largoni këto fakte. Jo, dakor. Je i sakt, vetëm se pyetja ime për je i sakt analizë. Pyetja ime nuk po të heq asgjë. Pyetja ime për ty është. Ne ta kanë dy pyetje. Ti vet je qytetar i lirë? Vet, e ndjen vetë qytetar i lirë? Je qytetar i lirë. Po. Ti si qytetar i lirë, Baton, do pranoje që elitën politike ta ndryshojnë non gradë dhe spaku dhe jo vota? Po jo, tash, po jo. Një qytet, jo, në shkullat, jo. Unë, jo, Baton, vetëm digje, Baton. Analizën e bërë, Baton, më the jam qytetar i lirë, ti si qytetar i lirë, Baton, do pranoje që ndryshimin, pyetja, Baton, Baton, më the jam qytetar i lirë, më the jam qytetar i lirë, je apo si je? Po. Je. Ti si qytetar i lirë, ti si shumë qytetar i lirë, ndryshimin e eliteve do ta bësh me vot apo me non grata dhe me spak? Këto mandaj. O, nuk kam dilema unë me vot. Me vot. Nuk kam dilema fare. Po bëllë debati. Para se vetëm ndërhyrje. Saljan. Por. Një sekund, po. Saljan. Tani kanë Secili është drejt bëj analizën e vet, edhe unë unë vlerësoj çdo analizë. Ka vetëm një gjë që kanë ndodhur disa fakte pas asaj analize. Pra po, nëse i shkoj analizës deri në fund, po, ka pas një ndrim elite, u ndrua elita e Partisë Demokratike dhe erdhi Sali Berisha pas shpallës non grata. Pra. Para saj, nuk ishte kjo gjendje. Pra ne jemi, pra, nëse do të vazhdoj, po themi logikën e analizës, është kjo. Nëse jemi tek situata tjetër pasaj, u tregua që, pra ne them që kjo është debati nën shtatorit, u tregua që gjithë argumentat që thuan tani edhe që porisilen, janë debatuar në publik, madje dhe janë matur me votë. Dhe ka qenë një garë brenda Partisë Demokratike për drejtimin e Partisë Demokratike dhe është vendosur me votë, jo vetëm brenda demokratëve, por edhe brenda, po themi, shoqërisë apo mes shoqërisë.